E trisht ule në tokë dhe shpërthejnë nga shërima publikohet momenti prekës kur ushtarët Ukrainas lirohen nga robëria. Rusia dhe Ukraina zhvilluan dje një shkëmbim të burgosurisht duke shkëmbyer 101 robër luftës e cila. Shumë nga Ukrainasit e liruar ishin kapur në Mariupol dhe kishin mbrojtur fabrikën e çelikut Azovstal, nga e cila ishte streha fundit e Ukrainës në qytetin Port Jugor. Pamjet, plot emocionet, momenteve të tyre të para, jashtë robëris, tregojnë disa nga burrat duke qarë, duke u përqafuar me njëri tjetrin dhe duke u gjunjëzuar në tokë.